6.5 hours later. Përshëndetje, mirë se vini te videoja sotme. Duke qenë se kam patur një jetë përpara fitnessit, bëra më të mirën për të vizatuar sot në lidhje me temën që do flasim, do të jetë komplet e dedikuar shërbimit krave, kështu që do zbërthejmë detaj këndet dhe ushtrimet që duhen bërë për zhvilluar këtë muskul që të gjithë kanë kaq shumë qejf. Kështu që qëndro me mua, shihemi vetëm pas pak sekondash. Shumë kohë me atë që duhet çdo seancë mirë shërbitore të filloj dhe kjo është nxemja e dur. Duhet kemi parasysh cilat nyje do marrin pjesë në lëvizje, në krahas ta nyja e supit dhe nyja e brylit, në cilën janë të lidhur përkatësisht bicepsi dhe tricepsi. Ndaj këto janë nyjet cilat duhet përgatisim. Zakonisht supi është edhe më delikat, duke qenë se mund të rrotullohet në të gjitha drejtimet dhe lëvizjet rrotulluese janë ato që duhen bërë për të përgatitur nyje glenohumerale për lëvizjet që do të kryejmë. Secila nga lëvizjet që un kam vendosur targeton një nga mënyrat se si supi punon. Mos e neglizhoni nxemjen, është një mënyrë shumë e mirë për të fituar forcë dhe për të ruajtur veten nga dëmtimet e mundshme. Kalojmë më një herë te lëvizja e parë e ditës, që do jetë barbell curl, duke qenë se un kam prioritet të zhvilloj bicepsin, ky është dhe muskuli i krahut me cilin un filloj të punoj të parin. Arsyeja që un filloj me barbell curl është sepse për mua është lëvizja më neutrale. Është pozicioni me krahat anash trupit dhe me duart e rrotulluara. Duke qenë se lëvizja është më e plot, kap edhe kokën e shkurtër dhe kokën e gjatë të bicepsit, gjithashtu pjesën e brendshme të parakrahut. Për sa i përket kapjes, shumë njerëz preferojnë të bëjnë një kapje më të gjerë se gjerësia e shpatullave, por mua kjo nuk është shumë e rehatshme, ndaj preferoj një kapje më të ngushtë. Duke qenë se unë servis krahat një piramidë kokë poshtë ose 4, 6 dhe 8 përsëritje me ulje të peshës nga seti në set, seti i parë është edhe seti më i rënd. Ndaj pasi të kemi bërë një set nxemje me 10-12 përsëritje me gjysmën e peshës, unë zakonisht vë peshën maksimale për 4 përsëritje. Dhe sigurisht kur vendos peshën maksimale, fillon të bësh edhe hile në mënyrën se si stërvitesh dhe këtu do të zbërthej një cheat rep. Ajo që vjet re është se duke spostuar trupin pak përpara, ham një pjesë të këndit, punë të cilën do ta bënte bicepsi. Duhet bërë kujdes ama me pjesën e ngritjes sepse është shpina dhe mesit cilët han një pjesë të mirë të ngarkesës kur bicepsi ka filluar të lodhet. Ndaj mundoni ta mbani shpinën dhe mesin sa më drejt dhe jepni maksimumin pra sa mundeni të kontraktoni bicepsin. Ushtrimi i dytë do jetë për muskulin antagonist, pra nëse punon bicepsin të parin, do të jetë tricepsi i dyti. Arsyeja për këtë është sepse duke qenë se janë muskuj që kundërshtojnë punën e njëri tjetrit, nëse bicepsi është i kontraktuar nga ushtrimi që ne bëmë më parë, puna e tricepsit do të jetë akoma më e vështirë, duke qenë se ky muskul tenton ta mbajë krahun të mbledhur dhe ky tenton ta drejtojë. Lëvizja e dytë do jetë triceps push down. Gjëja e parë që duhet të sqaroj për këtë është kapja, që është mirë të jetë në gjerësinë e shpatullave. Dhe e dyta është pozicioni i trupit. Kur flasim për të mbajtur trupin drejt, bëhet fjalë për drejt në lidhje me fijen, në lidhje me këndin e tërheqjes. Gjithashtu krahat duhen pingul me tokën dhe ngjitur anash trupit në mënyrë që edhe në pikën ku kemi drejtimin e plotë të krahut dhe kontraktimin maksimal të tricepsit të vazhdojë të ketë një kënd tërheqje dhe tension në muskul. Nga këtu e tuti unë filloj stërvis krahut me ushtrime unilaterale, pra veç e veç së cilin, në këtë mënyrë tentoj të rregulloj çdo lloj imbalance që mund të kenë muskujt e mi, duke qenë se janë detyruar të punojnë pa asistencën e njëri tjetrit. Incline hammer curl është ushtrimi rradhës. Duke qenë se krahat janë pas pianit trupit, aktivizimi më i madh i shkon kokës së gjatë të bicepsit dhe brachialis. Gjithashtu ndihet aktivizimi para krahave. Për sa i përket kapjes, nuk është se ka rëndësi aq të madhe. Megjithatë, me sa duket është më e vështirë nëse e kap gjerën në pjesën e poshtme. Ndoshta është spostimi i peshës në pjesën e përparme. Është e rëndësishme në këtë ushtrim mbajtja e krahut pingult me tokën për të mos asistuar bicepsin në kryerjen e lëvizjes. Një mënyrë për ta bërë ushtrimin akoma më të vështirë është kontraktimi i tricepsit në pjesën e fundit të lëvizjes. Në këtë mënyrë marrim zgjatjen maksimale të bicepsit dhe një hark më të plot lëvizjeje. Kalojmë përsëri te tricepsi. Në këtë rast jemi duke punuar në një kënd mbi kokë, overhead extension. Një nga këndet më të rëndësishme për të punuar tricepsin, duke qenë se edhe koka më e madhe e tij, koka e gjatë, aktivizohet më së shumti në këtë pozicion. Një gjë që shoh të gabohet shpesh ndërprerja e lëvizjes në këtë pikë, 90 gradë.
Asnjëherë ndalimi në 90 gradë nuk është një harkë e plot lëvizje për tricepsin. Mund të shkoj për te si muskul, duke marrë një aktivizim shumë më të mirë. Diçka që duhet vënë në duke është drejtimi i kraut në lidhje me drejtimin vertikal. Të mbajturit e kraut në një farë këndi, edhe në pikën e kontraktimit maksimal, siguron që të ketë tension muskular në të gjithë harkun e lëvizjes. Në mënyrë që dita e kravet mos më ngarkohet dhe mos bëhen shumë ushtrime, unë do të bëja vetëm të katërta. Dy ushtrimet e tjera, përkatësisht një për triceps dhe një për biceps, do të bëja njërin ditën e shpinës dhe njërin ditën e gjoksit. Në këtë mënyrë mund të përballojmë pak më tepër volum, të kemi pak më shumë frekuencë dhe të aktivizojmë muskujt më shpesh brenda javës dhe të kemi një rikuperim shumë më të mirë. Edhe pse siç thash, barbell curl i aktivizon të dyja kokat e bicepsit për të izoluar pak më shumë kokën e shkurtër apo pjesën e brendshme, duhet punuar me krahat përpara planit të trupit. Në këtë rast, jam duke bërë preacher curl. Sa më drejt është stoli, aq më shumë ngarkesë ka në momentin që arrin në 10 gradë, dhe aq më pak ngarkesë ka në momentin kur krahu është i shtrirë. Ndërsa, sa më shumë ta shtrish stolin, aq më shumë ngarkesë ka në momentin që krahu është i shtrirë, dhe aq më pak ngarkesë ka në momentin që para krahu arrin në 10 gradë. Kështu që kjo është individuale në raport me cilën pjesë të ushtrimit do të kesh më të vështirë. Në rastin e ushtrimit siç jam duke bërë unë, stoli është vendosur në një pozicion tillë që të ketë ngarkesë uniforme thuajse gjatë gjithë lëvizjes. Kjo ushtrimi i fundit për cilin duhet ju flas sot është cable kickback. Është një ushtrim i cili punon tricepsin në një kënd shumë të ndryshëm nga gjithë tjerët dhe gjithashtu vjen në punë një funksion ti shumë sekondar, siç është mbajtja e kraut pas planit të trupit. Edhe pse ushtrimi ndihet më shumë në kokën anësore të tricepsit, koka mediale merr pjesë gjithashtu. Rekomandohet përdorimi i një kapje inverse për të aktivizuar akoma më shumë pjesën mediale. Nëse përdor girat, pjesa më e vështirë e ushtrimit është pjesa kur e ke krahun drejt, ndërsa në momentin që para krahu bie pingul me tokën, rezistenca është realisht zero. Nga ana tjetër, kavo, edhe pse të duket më e lehtë, e ka kohën e tensionit më të gjatë, ndaj mbetet përsëri në dorën e gjithë secilit, kë pjesë duan të kenë më të vështirë. Përveç këtyre që folëm, ka pafund ushtrime të tjera që mund të bësh për krahat. E rëndësishme është kuptohet anatomikisht çfarë funksioni ka bicepsi, tricepsi, cilat janë pjesët përbërëse të secilit dhe si ti vendosësh ato në punë. Nuk duhet harruar që punoj si muskuj sekondar për të asistuar gjoksin, shpinën dhe supet që të kryejnë funksionet e tyre, ama në këndet tjera nga këto që folim sot. Kështu që kjo na jep në një stërvitje akoma më të plot. Nga ana tjetër më vjen shumë keq të lajmëroj që nuk ekzistojnë ushtrime për zgjatje, ushtrime për prerje, ushtrime për shkurtim apo zgjerim të bicepsit dhe tricepsit dhe as të ndonjë muskuli tjetër. Le ta qajmë edhe një herë të fundit këtë mit të lashtë palestrave. Muskuli mund bëjë vetëm dy gjëra, ose të zmadhohet, ose të zbogjohet. Ok, unë do të mbyll videon këtu. Shohim me hat. Jo, mos e bëj më fal. Ai më kon të shohim Black Panther. Por ju duhet të jetë diku te mesi i javës, kështu që shpresoj të jeni të luajë një javë të këndshme. Shihemi në videon tjetër. The revolution will be live.